Kush ishte Adnan Menderes? Në vitin 1950, fiton zgjedhjet me Partinë Demokratike, duke siguruar 318 vende. Pas zgjedhjeve, ai bëhet kryeministër. Vendimet kryesore pas ardhjes së tij në pushtet. Rikthen ezanin në gjuhën arabe, lejon haxhin për qytetarët, rikthen mësimin fetar në shkolla, jep liri për mbulesën fetare në të gjithë Turqinë. Në vitin 1954, i fiton përsëri zgjedhjet. Në mandatin e dytë të tij, bën disa reforma, ndërtimi i 10.000 xhamive, hapja e 25.000 shkollave për Kur'an dhe 22.000 institucioneve fetare. Rikthen xhamitë në funksion dhe lejon botimet fetare. Në vitin 1956, dëbon ambasadorin izraelit dhe forcon lidhjet me vendet arabe. Në vitin 1960, ndodh grusht shteti ushtarak në Turqi. Ushtria rrëzon pushtetin e Adnan Menderes dhe merr pushtetin nën drejtimin e Kemal Gürsel. Menderes arrestohet bashkë me drejtues të tjerë të shtetit dhe dërgohet në gjyq. Në vitin 1961, pas një procesi gjyqësor të zhvilluar ndaj tij, ai dënohet me vdekje. Me 17 shtator të vitit 1961, Menderes ekzekutohet me varje, së bashku me ministrin e jashtëm dhe ministrin e financave.